Tanja, po, ha, si ishte mëngjesi sot? Ishte mëngjesi, mëngjesi, si duk juve mëngjesi sot? Ato diskutonin, po. Ju është duk juve disi më i butë? Më i butë? Ja, Drini kishte këtë ndjesi. Po, pa tjetër, pa tjetër, më i butë. Jemi 2 gradë më lartë në mëngjesin e sot. Më gjatë të prezencë e lagështirës në ajer, i jep një farë të drejtë ndjesive të aulonës. Konkretisht, ka patur një rritje të vlerave termike, pra të mos e prishim asnjërin nga asnjëtet. Por në fakt kjo është e vërteta, kjo është e vërteta. Ka patur një rritje me 2 gradë të vlerave termike, megjithatë prezenca e lagështirës në ajër bën që mëngjesi të ndihet i freskët, por kemi patur 2 gradë rritje të vlerave termike të mëngjesit të sotëm në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, në orët e para të ditës, të paktën deri rreth orës 10 do të ketë prezencë të dukshme të vranësire, kryesisht në veri dhe në zonën qendrore, madje në veri do të ketë dhe prezencë rishive të pakta të shiut në zonat e ulëta dhe bregdetare, bëhet fjalë për qarkun e Shkodrës, Lezhë dhe pjesërisht Puka. Ndërkohë kemi në skajin veriorë dhe verilindje prezencë së rishive të dëborës në lartësitë 900 metra nga niveli i detit dhe më lart do të ketë rishje dëbore. Bëhet fjalë për sasi krejt të pakta dhe krejt afat shkurtra gjatë pjesës së parë të ditës së sotme. Në mezdit dhe në vijim do të kemi kthjellime të vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar. Është ngjitur në 0 gradë vlera minimale në zonat malore, ndërkohë në zonat e ulëta dhe në ato bregdetare termometri mëngjesit luatet nga 7 deri në 9 gradë Celsius, ndërsa në orët e mesditës kemi një tjetër rritje të vlerave termike me 2-3 gradë. Ngjitet në 11 gradë Celsius vlera maksimale në zonat malore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri i mesditës së sotme megjithëse mund të duket pak e pabesueshme me temperatura që kemi në mëngjes, por sot në mëngjes do të kemi temperatura nga 15 deri në mbi 16 gradë Celsius. Mbi 16 bëhet fjalë për shtrirë nga grykderdhja e Semanit deri poshtë në skajin më jugor në Saranë. Kjo është informacioni i motit për ditën e sotme. Pra, mëngjesi është mjaft i ngrysur, i vrenjtur kryesisht në veri dhe në qendër, nuk është kjo situatë në zonat jugore, ka më shumë kthjellime në jug. Nga ora 11 dhe në vijim, Drini dhe Ulona ka diell. Besoj që keni marrë syzet e diellit me vete. Jo, e kemi marrë. Do më thënë, shiun të harrojmë, nuk ka shi, ha? Jo, sot dhe pjesërisht nesër nuk ka. Sepse dje në postimet e motit, shkruanin që, o, sa mirë, diell, diell, po, diell deri të mërkurën. Diell deri të mërkurën. Të shiojmë këtë mot të mirë, me diell. E rëndësishme që temperaturat janë rritur, sepse kishim disa ditë me temperatura tipike të dimrit, ne po ndjejmë sot, nesër, dhe të njëjtën do kemi temperatura shumë të zbutura në vlerat e tyre. Shumë mirë. Mirë, Tanja, faleminderit. Shihemi pak më vonë. Na pëlqen ky parashikim. Dakor, mirë. Tani qëndrojmë